we pull up the border, it's crazy. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Zoti General, truproja e nderit, për nderit të arrestuaj, ndodhet e arrestuar. Komandant i truprojës nderit, nën toke Kërgjaliu. Participoj, Major Hoxha, S6. Dhe specializion dhe dyra të kompanijës që njëre të timi. Before we moving on, since 1999, Police 2001 in Albania, loaders and dump tanks. Just soldiers, I hand over from the briefing of your commander. Na briefing që u bën nga komandë. Gjon më mirë, si... Të bëj pastrimin teknikë dhe njerëzore. The second platoon with its capacity. Futu nga dera ku lirë. Keni një shoshë aty dhe ha ha ha.